Vetëm pas pak do të nisin edhe punimet e edicionit të 11 të festivalit të ndërkombëtar të kitarës, Vijoela Guitar Fest, dhe sigurisht se e kemi shkuputur nga angazhimet e ti, drejtorin e festivalit, profesorin Aster Dula, për të na i dhënë gjitha detajet e këti edicioni. Profesor, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni pjesë e emisionit tonë. Përshëndetje, faleminderit. Profesor, na dërgoni rreth këti edicioni resive që do të ketë festivali. Po na dëgjojmë? Po dëgjojmë. A mund nisim duke na tregu çfarë do të jenë risitë e këtij festivali? Cila është agjenda e këtij festivali? Së pari faleminderit shumë për konsideratën e festivalit dhe për krahen tuaj gjithmonë që ka qenë RTK me neve. Po, festivali për fat mirë fillon si vetë me edicion 11 me radhë, që është një rrugtim jashtëzakonisht i madh. Po ja arrisim disi me shumë dëshirë dhe vullnet të madhë. Festivalin do të ketë koncertet, më të ndikuret katër koncertet me artistët ndërkombëtarë dhe ato që janë vendorë. Nata e dytë festival do të filloj nga data 11 me njësu gitaristën e njohën dhe këtarishtë, të cilë është Bojana Pavlova, gitaristët që përnon si pedagogi gitarës në vjen të Austrisë. Po një ashtu ka, kjo gitarice ka dhe masterclass për gitarë që do në bandë për gjitha në zonës të shkollat publike dhe ato private që janë kushtë të shëronë të vinë që të mbajnë masterclass me këtë gitarice ndërkombëtare. Festivali vazhdon po një ashtu edhe me workshop me datën 14 nga pedagogi gitarës e cili është po një ashtu Darko Bagevskin nga Maqedonia nga Shupri. Dhe në mbrojmje do të ketë koncerti për të rinë, më thonë që do të bënë pjesë e A Dura dhe Milot Mehmeti, dhe përmbydhja këtij festivali do të jetë me datën 17 nga gitaristi që është sloven, i cili jeton në poljashtu në Austri, quhet më thonë Timothy, po së nëve që dhe kjo është një gitarist dhe komisor shumë të aluar, dhe për neve do të jetë vërtet një privilegj që kemi këta artist gjatë këtij mbrëmje të këtij festivali tonë, i cili është tradicionale dhe si vjetë shënon dhe më tonë një vetorën e themelimit të saj. Dhe Dula, qëfar dhe të ketë risi në këtë edicion 11, është me të vërdet punë e madhe, 11 vite duke promovu talent, normalisht që vit pas vite gjithdoherë, cilë një talent të ri, po edhe emra të ri. Cilë dhe të jenë ata emra që do i promovoni këtë vit në festival? Zakonisht festivali që të mund ka sjedur emat që janë të njohë ndërkombëtarisht dhe këto vitit e fundi dhe më tonë si vjetë kemi që është shumë nësi që përveç gitarist që janë ndërkombëtarë, ne kemi vendosë që festivali jonë që të ketë apsir edhe për gitarist të rinë nga Kosova. Në këtë rast i cekëm pak më para që janë Milot Mehmeti dhe Adula dhe kemi për jashtu risi sepse kemi për jetë parë një gitarist që vjen nga shteti Bullgarë po që jeton në Austri, se dhe tash kemi pas gitarisit nga gjitha shtetit, po tuqe nga Italia, Gjermania, Franca, Londra, ishte më radhë, dhe u mendoj se pasuria këti festivalis është si vjesë që do kemi, jemi kujdesur për një skenografi të bukur, për një qështje teknike, jasë kënë ishte në lëshë shumë të lartë, dhe jemi munduar që festivalin t'i dërgojmë ftesat njëzve që janë më tënë të kulturës të artit, po sërrisë festivali është dërguar ftesë për hapin e festivalit kryetarit të komunës zotin Përparim Raman, dhe mësot nuk kemi ende kërëvim nga ti a do të vjena për jo, dhe ministrë kulturës të më tënë zotin Qeku, të cilët janë po këta dy sesionet e kanë përkrau si vjetë fuqishën festivalin tonë tërkëmtar të kitarës, së bjerë e kryetar fest, dhe ne imi shumë të lumë të që më në fund festivali jonë pitoj një mbështetje të fuqishme nga këta dy sesionet, më tënë, sektore publike. Se në të tila festivalet është më përbohet edhe një praktikë shumë e mire dhe që po konsideruat edhe shumë e frytshme për pjesëmarësit që janë masterclasset. Besoj se dhe ju keni të planifikuar një masterclass paktën në fund të festivalet, apo ju dhe qëfar do tjetë tema që do të trajtohet në këta masterclass? Masterclasset do tjetë i do të ligjerohet nga dy pedagogët, nga Admir Doqi dhe nga kitaristët që të më tënë
Pavlova, Bojana Pavlova. U mendoj se këta gitarist që do vinë të rinë nga Kosova, që do vinë zonasin nga shkollat publike dhe ato private, do të kenë një eksperiencë shumë të mirë, sepse këta janë pedagog, në më thënë të njohur në aspektin ndërkombëtar, dhe u mendoj se çdo eksperiencë e çdo gitaristi, në më thënë, është në interes të çdo zonasit apo çdo studentit. Ne kemi afruar, në më thënë, masterclasset, në më thënë, të jenë gratis, në më thënë, pa pages, sepse di që festivali i ka pru ashtu sepse kjo na dikton sepse kemi prokraje të mirë nga Ministria e Kulturës. Dhe gjitha të nëzënë që vinë nga Kosova, nga qytetë e Kosovës, do t'i hiqë shpenzimet e rrugës dhe do t'i hiqë shpenzimet e ushqimit. Pra ne kemi mendoj që nëzënësi që të vinë në këtë masterclass dhe tjetë komod si këtë me qenë në qytetën e tyre. Andaj ne kemi kontaktuar me kolegët e asimtarë të gitarëve dhe besëm që kemi një numër të konsiderueshëm të gitaristët tri, dhe shpesh shoh që ata do të jenë shumë kënaqur me këta dy asim profesorët eminent që do të ligjëron masë klasin. Po njashtu e kemi edhe një workshop për gitarë i cili do të shpjegohet për instrumentin e gitarës, për metodën e gitarës. Këtu do të jetë Darko Bagevski, më të nga Shkupi, i cili është po njashtu profesor në Akademinë e Muzikës në Shkup. Dhe ky e ka një workshop i cili është mjaft interesant për ata gitaristë që janë të rinj. Zëtëri Dula, fare në fund, besën edhe e di që dhe herave të kaluar a ka pas interesim dhe të publikut, një ftesë fare në fund për gjitha ta adhurues të muzikës klasike po të gitarës për gjithësi që të vinë dhe të përcjellin talent të ri po edhe mësafirët që ju vetëm i përmendën. Ne të gjithë është hyrja e lirë, ne përveç kemi bëhë ftesat kolegëve dhe sesione, hapësir ka për çdo kush që e don gitarën, që ka dëshirë që të dëgjojnë repertoarin muzikë klasike, andaj na juftojmë që të vinë dhe besoj që do kalojnë bukur në këto katër natë të festivalit dhe do të njoftojmë se në çdo koncert do të kejë edhe një koktej rasti për gjitha ta pjesëmas. Në koktej është qëllimi që bisedohet për koncertin, për shtypjes të mëra. Deri shumë, gjithmonë kënaqësit përkrojmë aktivitetet të tila të cilat janë sigurisht në dobi të artistëve dhe të gjithë shoqërisë. Ju përshëndesim, profesor, dhe shumë suksese në këtë edicion. Faleminderit shumë, ju presim dhe juve, mirë se vini. Faleminderit, me shumë kënaqësi.